Në një konferencë të jashtëzakonshme për media, janë paraqitur drejtori i shërbimeve publike Nasser Koça dhe ai i drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim Ensar Kadriu. Këta të fundit u shoqëruan edhe nga drejtori i kompanisë rajonale të ujësjellësit Hidromorava, Muhamet Suliqi, të cilët fokus kryesor kishin tek kalimin e çdo lloj rreziku si pasojë e temperaturave të larta atmosferike dhe parandalimin e fatkeqësive. Të tre përfaqësuesit kërkuan nga qytetarët të kenë kujdes të shtuar në ekspozimin ndaj diellit, shfrytëzimin e ujit të pishëm dhe në krijimin e zjarreve fushore si dhe raportimin e tyre. Me këtë rast, drejtori Nasser Koça ka rikujtuar edhe njëherë urdhëresën e kryetarit Lutfi Aziri për kursimin maksimal të ujit të pijes dhe në të njëjtën kohë ka kërkuar nga qytetarët që të shmangen lëvizjeve gjatë mesditës për shkak se temperaturat e larta mund të shkaktojnë përkeqësim të gjendjes shëndetësore. Sipas tij, për këtë çështje edhe kryetari Aziri ka kërkuar nga punonjësit komunal që ankojnë nga ndonjë sëmundje kronike të mos dalin në punë. Ashtu edhe sot kryetari Aziri ka dhënë një urdhëresë për punonjësit e administratës komunale të cilët mundën të qenë me sëmundje kronike që mos të dalin në punë këtyre ditëve për shkak të gjendjes së krijuar nga tasia e madhe që është duke mbetuar. Ndërsa drejtori i drejtorisë për mbrojtje dhe shpëtim Ensar Kadriu tha se numri i zjarreve këto ditë është shtuar, përçka kërkoi nga qytetarët që të mos ndezin asnjë zjarr fushor, sepse përmes temperaturave të larta ndikohet në shkaktim të rrezikut të përgjithshëm. Patkësisht këto ditë kemi numër të shtuar të zjarrëve dhe mundësia për kontrollim të zjarrit në këto temperatura është jashtëzakonisht e vështirë. Kërkojmë që të mos ndizen zjarre të asnjë forme në ambient të hapur, posaçërisht pushuesve apo njerëzve të tjerë në përpyje, për arsye se zjarre pyjore në temperatura ekstreme siç i kemi momentalisht është jashtëzakonisht e vështirë kontrollohet. Kurse Muhamet Suliqi, drejtori kompanisë rajonale të ujësjellësit Hidromorava, ka thënë se po prodhohet sasi e ujit prej 300 litra në sekond nga të katër burimet, por se kapacitetet në krahasim me vitin e kaluar janë më të kufizuara. I bëj apel të gjithë qytetarëve që mos ta keshpërdorin ujin le ta shpenzojnë vetëm për nevoja sanitare, mos ta shpenzojnë për larje të automjeteve, ujitjet kopshteve dhe gjësendeve të tjera. Kështu që ata të cilët e kesh përdorin, ata do të gjobitën dhe do të shkojnë lënda direkt në gjykatë. Sipas tij, furnizimi po bëhet 24 orë me disa përjashtime në pikat më të larta të qytetit për shkak të presioneve, kurse ka apeluar edhe më tej te qytetarët që ta kursejnë ujin e pishëm. Suliqi ka theksuar se gjithë atyre që nuk do të kenë kujdes në shfrytëzimin e ujit do të ngritet padit në gjykat, ndërsa deri më tani janë bërë 22 vrejtje. Edhe drejtori i shërbimeve publike Nasser Koça tha se inspektorët e komunës së Gjilanit janë në teren dhe deri më tani gjob i është shqiptuar një biznesi hotelier për shfrytëzim të pakontrolluar të ujit. Institucionet relevante lokale janë mobilizuar që të parandalojnë çdo lloj situate si në mungesë të ujit, por edhe të zjarreve eventuale dhe presin të kenë bashkëpunim dhe mirëkuptim nga qytetarët, që fatkeqësit të mos ndikohen nga faktori njeri. Kujtojmë se së fundmi Komuna e Gjilanit ka lëshuar apelin për parandalimin e injicimit të zjarreve fushore dhe zjarreve që janë me karakter shkatrues. Me këtë rast apelojmë te qytetarët që të kenë kujdes gjatë manipulimit me zjarr dhe të shtojnë masat për mbrojtje. Përndryshe me ligjet në fuqi të Republikës së Kosovës është paraqar dënimi nga 6 muaj deri në 5 vjet burg për të gjithë ata persona që shkaktojnë rrezik të përgjithshëm përmes zjarrit. Për këtë në funksion të ruajtjes së jetrave të qytetarëve, pronës së tyre private dhe pronës publike, Lutfi Aziri, kryetari i komunës së Gjilanit, ofron shpërblim prej 100 eurove për të gjithë ata qytetarë që ndihmojnë me fakte, fotografi, zjarrvënjen e paligjshme.